Nuk jam kundër, është e drejtë atyre që mendojnë në atë mënyrë, ta vazhdojnë aksionin. Po kur ju thoni që ne solidarizohemi, do thotë që e mbështesin në një farë formë? Absolutisht, pra, solidarizohemi, kuptimi që nuk kanë shkuar atë në komision, s'kemi shkuar dhe ne. Po. Po kjo nuk është pa fund ky solidarizim, nuk është letër e bardhë kjo. Që merr dikush atë fishekzarin dhe djeg gjithë idetë e tjerëve, propozimet, alternativat e tjerëve. Kështu që unë gjykoj që opozita të shikë këtu duhet marrë një kthesh, duhet reflektoj për vetë. Kjo kthesa si duhet jetë në gjykimin tuaj? Të shkohet, në protesta, të shkohet në brevurie, ku? Apo të ketë kthim pas në kohë? Jo, mërti, unë them... Sansa normale, zëri juaj që dëgjohet, normal fare. Dhe pastaj kundërshtit që bëhen gjetë. Unë them që një reaksioni për mu, por ato mund të jetë kreti ndryshë. Është ky, ktheu në parlament, e kemi provu këtë rrugë, ndetëm 2 vjet atje dhe humbëm zgjedhjet. Dhe janë bërë demonstrata shumë të mëdhaja nga këto që priten e që atje. Dolëm nga parlamenti që nga 2013, 2014, 2-3 herë kemi bërë vazhdimisht këtë punë, s'ka dhënë një rezultat madh. Biles kjo e fundit që e fatale për opozitën, sepse dolëm u zëvëndsu me disa personazhe afër groteskut, me thënë drejtë. I votoj ligjet si që deshe e drama, votoj dhe ligjet zgjedhore si që deshe dhe mate ligjet fitoj zgjedhjet. E njëjta gjë ndodhi edhe në 2015, në hikëm nga parlamenti, kur ishte reforma administrative, hikëm nga tavolina e reformës, a i e bëri si deshe vetë, mate i fitoj zgjedhjet 2 herë, 3 herë si që deshe vetë. Do me thënë, kjo rrugë të regoga që nuk të qënë largë, nuk Po çfarë sugjeroni? Çfarë duhet bëjë? Po ja, unë sugjeroj të kthehemi në parlament. Një, të diskutojmë, do të ishte shumë më rregull sot kishim diskutuar për buxhetin. Edhe jam i sigurt që do ishin thënë ide shumë mirë, jo sot, por po gjithë ky muaj duhet ishte aksion që opozita të flisë. Ku po shkojnë paratë e shtetit shqiptar? Po shkojnë ke bujqësia apo po shkojnë ke oligarkët? Po shkojnë ke PPP-t e dramës. I morën ata. Iku, çu sot. Ai sa mund marrshin, e kuptohet ajo po. Nuk po them se po të flasim ne do i ndryshojnë destinacion ato, po populli do atë dinte që ky zotëria këtu parat që janë për pensione dreshit tani i devion nga për punë tjerë. Kjo është e rëndësishme për ne. U deshëm flakadanët, po si bëhen një herë për të bërë zhurmë mediatike, për të thënë dhe botës që kjo punë është majisë. Po, se po ta foli, mediat ndërkombëtare pasqyruan. Po, së është kjo linja. S'duhet vazhduar kështu, po kuptoj që ju po kërkoni që opozita të gjejë një metodë të re për të bërë presion mbashkëngjarjes. Parlamenti është parlament, po i hoqë edhe zërin e vetë parlamentit. Kujt po ja hekin ato? Nuk po ja hekin e dramës. Po ju hajqin juve? Po na hekin e. Njëri tjetrit? Po njëri tjetrit. Po mirë, për zoti Shehi, reforma zgjedhore ka rëndësi për ju, me sa diun. Çfarë duhet bërë, çfarë lloj presioni duhet bënë te opozita këtu, tek reforma zgjedhore që është kaq e rëndësishme ja të them, për të gjithë ju, sidomos për... Çfarë duhet bënë te opozita që unë e kam bërë, e kam fillu, e kam depozituar aty në parlament. Me zorë mblodhëm 28 firma, 30, opozita ka 60 burë. Po. 60 sa. Pse, se nuk kanë dëshirë dhe mbrënda opozitës, se duen ndryshim në ligjit, po e duen si mas grupit vetë, si mas interesit vetë. Ne, lufta duhet ishe në parlament, po në parlament bëhet lufta për ndryshim në ligjit. Ku da bëjmë? A dhe punë. Qofë se nuk diskutojmë, qofë se si bindim shqiptarët, qofë se nuk bindim ndërkombëtarët, po tjetë për votat e dramas, ti si ke kurët. Kështu që kjo ideja që ato s'na pysin, kjo është një ide që nuk vlenë. Ato asë jërë s'kam për të pytë. Ato e majorantë, po lufta në parlament bëhet për të bindë shqiptarët, për të bindë dhe ndërkombëtarët, se fatë keqësisht, jemi i vend i vogël, për arbitrë kemi ndërkombëtarët, po zvendosën ato për shumë gjëra, tu nuk bëhet punë. Kështu që për mu duhet të kthehemi në parlament, kjo është e para, që më ndanë me këto kolegët opozitarë, kjo është e mua. E dyta duhet i rikthehemi politikës, që çdo me thëmë politikë, të flasim për ligjin zgjedhor, të flasim për Për kushtetutën, për shembull, nuk jam dakord të vazhdoj kjo kushtetutë. Kjo marrëveshje 2008-s. Duhet ndryshohet. Absolutisht. I ka të gjithë hijet e veta, i ka treguar gjatë gjithë këtyre viteve që kjo është në dëm të demokracisë shqiptare. Kodi zgjedhor do ndryshohet, po nuk ndryshohet duke ndezur atë. Ku çfarë bëjnë top për kodin, që po them?